Ja çfarë tregon balerini I mirënjohur shqiptar në Itali Kledi Kadiu. Balerini I njohur Kledi Kadiu në një lidhje me Skype nga Italia tha se virusi COVID-19 aty u përhap me shpejtësi pasi fillimisht nuk u mor seriozisht nga popullata. A I tha se në Itali ende nuk janë mbyllur restorantet dhe lokalet siç mori vendim qeveria shqiptare. Mos të tregohemi si përfaqësor, por të respektojmë rregullat që na japin. Arsyeja që pse në Itali u përhap shumë shpejt ky virus ishte sepse të gjithë ne vazhduam të jetonim një jetë normale. Nuk e kuptuam. Deri tani ky ligj siç e bët në Tiranë që sot u mbyllën restorantet dhe kafet akoma nuk është. Ktu deri në orën 6 njerëzit mund të shkojnë, por nuk ka njerëj, po I mbyllin vetë sepse nuk ka klientel. U shpreh Kledi Kadiu.